të persekutuar nga koha e diktaturës komuniste, por për fat të keq të persekutuar edhe nga mungesa e investimeve në demokraci. Kështu mund të përkufizohet kalvari i vuajtjeve të këtij komuniteti të lagjës numër 18 të Durrësit, në të cilin është ngritur pallati i të persekutuarve politik. Zona rreth këtij pallati jo vetëm që nuk ka asfalt, por gurët e mëdhenj dhe gropat e rrugës e kanë bërë për shkimin e saj të rrezikshëm për kalimtarët. Përveç kësaj, në kohë rreshjesh, këtu përmbytit janë për fat të keq një refren i zakonshëm. Ti referohemi së vërtetës. Në kohën e dimrit, unë jam ai që kam transportu fëmi për në shkollë dhe kam ngellë aty në mes të ujit të kryzimi dhe kam qu makinën për shkrap. Para syve se u fut uj mërëna dhe ajo makinë doli jashtë përdorimi. Tani, po t'i referohemi tjerave, kjo rrugë këtu, që e shifni edhe vetë, ka shumë vite angazhohen dhe zbëngje. Nuk ka një dalim e kohën e në verit, prap me të ti prekzikutuar, se gjithë këto pjestartë familje si të futen këtu, të gjithë kanë qizme, sepse nuk dalin nga shpia, po s'paten qizme të veshura. Qënë fillimet e para jam këtu dhe bile para se të mbarohen hyrjet. Dhe përveç tjerë se mangësit tona dihen dhe njihen nuk e në të reja, përveç tjera është një minimalet vogël kemi kërku në gjdo fushat, minimaleve, që kjo rrug të shtrohet, dhe të gjithë kanë bë betimin, kanë vu dorën bizjarë dhe e kanë premë të ukte. Faktikisht, kjo zotë nja nuk i thatë gjitha, është një rinë dheru, jashtë masë, po kjo është aji që ngrejtë në orën 4 të mëgjesit, dhe në largoneve ujnë këtu për të kalu për shkumë punë. Më keq nuk bëhet më, nuk kemi asë një farë rasho që pse janë shtruket tjerët, se cili shikon vetën. Dhe them që gjdo parti ka rolin e vetë, por atë që duhet i përgjigjet popullit dhe zëdhënësi mes partive, interesave, idealeve dhe popullit janë është qeveria. Ju paguani taksa, pse këto taksa nuk shëndëron në asfalt, në investime? Asë një herë, taksat janë paguar. Dhe ku në kanë thënë bile hila ka qenë naj që në ka thënë a mund të ashtrojmë vetë me leko tona, edhe atë e kemi pranu. Dhe prapë se prapë kjo rrugë është bëga ngrenë. Po, sa erë që bjeshi, por arë një qikë shikë tu, këtë do mbushe, s'kemi qatë dalësh. Blokohë është brenda, nuk kemi qatë dalësh, vetëm të kesh qizme gjatharin, se ndryshe nuk deldot. Po fëmijët në kopësht, në shkollë, si shkollë? Do t'ju marrë në këra, kalipeq, se nuk është dermani. Ja, vetëm kjo ka ngellu këshu, asë rrugën e kanë shtruar, gjithë ande i shtruar për bukuri, kjo rruga jonë për turp, edhe këtu po det behet. Komuniteti është i lodhur dhe i zgënjur nga premtimet e pambajtura elektorale për asfaltimin dhe shtrimin e kësaj rruge. Ky komunitet kërkon që taksat që ata paguajnë regullisht në bashki të investojnë në infrastrukturë si një form e ndërsjell të drejtash dhe detyrimesh ndaj njëri tjetrit që kanë të dyja palët, si taksa paguesit, ashtu edhe taksa mbledhësit.